Le shikueste e radio televizionit Syri Blu, përshëndetje këtu nga Solloturni. Në kuadrë të emisionit kulturor, sot kemi të ftuar një mysafir i cili vjen engas nga Kosova, bëhet fjalë për Jeton Fetiun. Zoti Jeton, përshëndetje dhe mirë se na ke ardhur këtu në radio televizionit Syri Blu. Përshëndetje edhe për juve, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Ju përgëzoj për emisionin. Faleminderit. Faleminderit pra. Atëherë në krahun tjetër kom edhe Naim Hajdarin, i cili po ashtu vjen nga Kamenica me vend banim këtu në Zvicër. Naim, përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje për juve dhe gjithë stafin e televizionit Syri. Falenderoj për ftesën, gjithashtu i falenderoj Jetonit për vullnetin dhe që pranoj të jetë mysafir sot këtu në emisionin e juaj. Shumë mirë, besoj që do të jetë. Do të kënaqemi. Atëherë edhe unë edhe njëherë të dy ju falenderoj nga zemra dhe ju uroj mirë se ardhje këtu në radio televizionin Syri Blu. Pra teleshikues të nderuar, jeton në Kosovë, në Kamenicë, është këtu si rapsod në Zvicër për t'i kënaqur shqiptarët me folklorin, me këngët e tij, me zërin e tij të mrekullueshëm. Njerit i falenderojmë nga zemra i cili ka marrë në kohën, guximin dhe ka ardhën këtu në radio televizionin Syri Blu. Jeton, ju jeni në Zvicër, vini shpesh këtu në Zvicër dhe ku përqëndroheni më tepër? Unë vesi mësafer në Zvicër dhe marë pjesë në parahingje ndryshme këtu në për Zvicër, në për gjithë Evropën, me ftesat shokve, miqasis, gjithë dhe këtyne, dhe këtu, edhe si mësafer, edhe si rapsat. Edhe je i mirë pritun mirë. Po, faleminderit për pritin që ma bëjnë gjithë shqiptarë ta në morën. Unë kom një përshtypje të ti se ke një za vërtet te për të mrekulloshum, dhe një përshtypje në për oda shqiptare, aty ku shkon, një kod gjatë, thojnë, jetoni ka qenë në këtu. Nga është ki zo i jitë ka që i mirë? Po nëse di, sa është zonë i mirë, sa është ata publike dhe njerëzit të vlerësojnë. Këta zoti, i zoti dhe ka falë. Falenderoj ati në altë, që më kalon këtë mundësi, këtë talent, mundona. Unë të përgëzoj vërtet, është një lëvdrat, një merit, këtu ku këni mërije, urojmë që në të ardhmen të ndëgjojmë halama shumë për jetonin. Faleminderit. Dhe herën tjetër me sigurit ju kemi edhe këtu prapë në Syri Blu. Sigurisht. Ta pysim tash edhe këtë shokun tëndë, Naim Hajdarin. Po ti, Naim, me jetonin zbashku nga njerën e për Facebook, ka ju shofë gjithë kundë që ka ju lidh juve me zveti. Po, mas pori në lidhë se jena një vendit, jetoni është këngëtari mire një ofin gjithë, është një shok i mirë, është njëri familjarë, kom shok të shpisë, edhe këtu e mirë presë sa herë vjenë, mundohënë me një mu sa kam mundësi, sa kam aftësi, mundohëm sa kam. Dhe në Kosovë ashtu, kur shkojmë në thyrën atje, dikur shkojmë për qefë, në për oda atje ma shumë, si kështu, jo si këtu në për lokale, në për klube, po këtu mëzisër në diaspor me nëjse klubet janë një loj oda, e lunë rolën e odës, edhe besoj që ku të shkojmë, gjithë ku në apresi mirë, po alë jetonit, me zonin që ka folë zote dhe punën për këtë drejtim, kështu e përgëzoj për gjithat mirat. Une dhe të pysë jetonin, me gjithëse ne kur t'i pysim këntarë, të tojnë se cili nga fëmiria jemi marë, apo kemi fillu me kangë, po ti ke fillu e poshtu nga fëmiria, apo ke pas ndoj pris, apo idol që ta kam vjellën kangën. Unë është të vërtet se pej fëmiris mjena me muzikë, me folklorë sidomos. Unë është interesant pej familjes teme nuk unë pasë asë një që kam u marrë me këtë punë.
është shumë interesant. Po baba, mida, pe, po daja, po dojve pak, pe i dojve pak, i dojve pak e kumorat, ata i kishin do vegla një kohë dhe bëjshin muzik, edhe shumë interesant një ras me kaldu pak. Po, dhe bashkë të dëgjojmë. Këna isha në me doj për parë edhe isha i vogël, shumë i vogël. Edhe bëjshin muzik edhe nuk disha me kënu në qashtu, më do këtë që ata po kënu në me dëvërtit. Mirë, pa ta mirë kënojshin e din, po, ta shfuna, isha i shumë i dobë, se isha i ri. Edhe, e këmë pas një doj, ku e përshëndes shumë, ndaj një cenë. Ndaj një cenë, a? Po. E përshëndesim edhe ne nga kjo studio. Edhe unë e përshëndes. Edhe kënojshin me Dajna Slana ta bashkë, edhe bëjshin muzikë, po unë bërtit që ka një herë që ashtu edhe, e Dajna Slana me atë sharkin, një sharkit madhe edhe, ka i herë ma hike me të, ma dojës më të për ti të ashtu. E tashti, ku e përshëndes, shumë da e një sel. Edhe ti tash e përshëndet me sharki kështu. Po e përshëndeti shumë, po. Nuk ishin kona ta shumë të fort ashtu sa, ku menu në po, në isha i dobë. Po, i marrë lakmi, ka kënë që në dhe po. I marrë lakmi, i marrë lakmi, pa të tërë, i marrë lakmi, dhe. Isha shumë marak. Do të të ajo është ajo mbjellja e muzikës të këtë, ja? Po, aty e ku marrë dhe, unë e mëj me thonë se jem rritë me kongë të bive Sef Mleçanit. Sef Mleçanit, po. Po, si do mos i dollë shpirtit e kompos në djerin të është, ose më në Sefën. Po, a i pra një apo dy mujve më duke po, që ka dy mujës. Po, unë jem rritë me kongë të tyne dhe i këmë guë shumë ata, i këmë. Po dhe më kanë deshte dhe ata më kanë respektu, më kanë eruë. Këmë pas fatin mu, më taku me ta, me kënu me ta, me i pas në konakun ata. Me Sef Mleçani. Me bitë e Sefës, se Sefës e jo. Pa, bitë e Sefës, pa. Edhe kështu që është po vazhdoj që shtu satë moj. Po, keni... Une këtu në Zvicër vesh shumë shpesh, më presi njerëzit mirë, po me ndihmen e kolegëve të shugve. Në Zvizër kemi nejtë shumë zbashko dhe kemi bo muzikë, me nejmë hajdarën, legun. E kom edhe një shok të Korqovës, një bekim Selimin, për përshëndesim. E përshëndesim edhe ne? Aj njeri më ka bo vizën, më ka pruktu në për Zvizër. A, të taj, aj... Po, të dhe miret me muzikë edhe aj me... Do të të edhe me atë zbashku dikun këndonja. Edhe me ta bojnë muzikë zbashku, bojnë muzikë zbashku, rri edhe në familjen e ti nej. Përshëndes edhe gjithë familjen e ti. Unë një ashtu i përshëndes gjithë shqiptarët të anë mbonë botës ka janë. Edhe ne i përshëndesim edhe ne mërtonin, po edhe zbashku, gjithë shqiptarët kërkojnë një mbështetje, sidomos të... të instrumentëve që i keni me zanën e vërtet te për të mirë, po me këto bitë e Sefës, cilja kang ma te për ju len diqka mbresa që i keni këndu me ata dhe... Po në tash e këmë rikit kohën e vonë tash, ata tash i zuri pleçnia dhe gjithve kamë në zonë kjo. Po? Ata kanë kanë këshomë. Po në do njëra... Kanë kanë... Cilja ma te për ju përqen nga ato? Cilja ma me dëshire keni këndu ndonjere? Pas moj bëmej me me dalu se gjitha konti kanë kënu mira. Gjitha të mira, ha? Valat mira i kanë kënu gjitha dhe cilën, mu mdo këtë cilën të ngoj është me e mirë se tjetra. Cilën tash të da veqojmi? Po une kum pas raste edhe i kum dëgjurë shumë. Të ndëgjojmë shpashku me Naimin që dhe ta... Po kongë të në që i kom marat këdhe është shumë interesant të në pejtrive, tash me të vërtit pe i kënojnë pak ato kongë. Une i kënoj do kongë pak interesant, pak do kongë mad vjetra. Kongë të vjetra, si do mos jonë krahinat që i kënoj, ato i kënoj gjitha. Pash një kongë e Ahmet Shtimes ku e kënon. A pën të ndëgjojmë na që këtë kangë të Ahmet Shtimes? Po kjo është e gatë. Shumë e gatë është. Jo, të të zgjedhim ne një pak ma të shkurt. Po, kemi kongë edhe të shkurt atje. E kënojnë Hasan Fazlin, e kënojnë Aisha Zemin. Shumë e shumë kongë, shumë e shumë. Po cilën tash dhe të përzgjedhim?
për të vazhdu pastaj prap bisetën, cilja është e kangë që dhe të përzjedhim së bashku tashme na imin që dhe të këndoni? Po na do të aknojmë një kangë pak edhe mos i imi këtu në ngurbet. Kangë ngurbeti do të të? Një kangë do të aknojmë së bashku ku kangën e pare kom ato që e kom suhune, nuk e kom shkrua se kom knuhune ato për para, po e kom suhune që është të pejtjerve këngëtarë. Kangën e ngurbetit falë në shok ju vlazni. Ku me atë kangë ja kom një sefte me knuhune. Atëherë pra, sefte me atë kangë ja ki njësë me këndu, na sefte të të këndojmë edhe këndë në radhe televizionin Syri Blu. Pra, të dëgjojmë kangën edhe njerë cilja ishte? Ngurbetit, falë në shok ju vlazni. Falë në shok ju vlazni. Pra, të dëgjojmë që të rikëthemi prapë këtu në studio. Mizer
di me dhe qumë i ranë. Po dhe nga po po dhe dhe mna u panon. Po me nga pa motra dhe mna pa vlasdi. Po po doje dhe kusheri. Pa vatane dhe pa vashoshni. E kaj, kaj, e kaj, o je zeza vojna. Pra teleshikues, ne kthemi prap këtu në studio për të vazhduar bisedën edhe më tutje me këto këngëtar të mrekullueshëm. Ishte një këngë që i falënderoj nga zemra. Po ti drejtohemi tash edhe Naimit, pasi që Naimi këtu është në Zvicër, e ti në Kosovë, me siguri komunikoni ju atë shpesh, jeni shok, jeni të një vendit. Po ti Naim, kur ke filluar edhe ti nga fëmijëria të mirësh me muzikë apo pak më vonë? Gjithëherë më konë adhuru si kongëve folklorike, kam dëgjuar shumë. Ke pas edhe ti dikend që t'ka impresionue, që t'mirësh muzikë? Vllau jemi madh, mas pari, ta shindirë. A i ka bo muzikë folklorike. Ka knu ka pak, edhe një vllau tjetër, po ata, thëm se nuk i konë shumë Marake, ma lanë Marake i mua. E ta shumë, më kam e t'hala që shtu bo më nona. Ma shumë e bëj për qef, i ushqimi shpirit të mdokut. Unë dohoni nuk e pi, po dikush kur është i mërzeshëm, të thonë e dheze një cigare, unë e marrë sharkinja, shtelin. E kënë një gjuskongë, së nështë ta kejtë se di, edhe mdokut se mu haqë. Mirë po, ka këngëtar, që nga njerë edhe duke këndue, si më stangrehe njerë një tim cigares, edhe zoni nuk i shko që shduhet. Në basë ndë i ndreqët zoni. E unë e zdi që ka bëja ashtë, dhe të me kënu panolë, se më dohën s'pi. Ta vazhdojmë edhe më tutje me emisionin, tani i drejtojmë i Jetonit, sepse Jetoni këndon edhe muzikë popullore, jashtë a rapsodve, dhe është me siguri edhe në përdarës ma tepër i angazhum, Jeton. Ku jeni ma tepër në përdarës ma i angazhum, këtu në Mërgim apo në Kosovë? Unë e bëj muzikë është të vërtit edhe popullore. Vajzdimisht në përdarës ma shkoj. Me folklor ma pak se tash. Ma pak me folklor. Në përgjitha vendet marë pjesë. Përgjitha vendet. Kom grupën muzikore që bëj. A tje të kje? Po, në përdarës ma. Vajzdimisht. Po dhe folklor. Edhe folklor. Po kur qkoni populore, a i mirni edhe shakien me vete, sepse ndoshta kanë ndo njëri tili donë me ndëgjue një kangë dhe jathu aty në darësum? Po, në pa tjetër, pëthuj se gjdo herë marë sharkin. Tash besoj se t'ka ra dhe ty, për gjithë darsma që po bëndash, urën 12 ose
Ne mbrëmë të natës. Natës, pa. E shtrojnë sofrën. Pa. E tani unë aty marrë sharkin, marrë veshin komtare, kaloj pej popullorës në folklorë dhe ta mund shahere dhe... Po, për ty e vërtet, vërtet edhe, edhe për ato dasmort atje, knaqësien e kanë kur, kur mundesh nga, nga zhane që mëllin muzikës popullore të kaloj në shahere, si e thojmë i ashtu. Po, njerëzit besoj se më njojnë mua dhe shpeshëm. Tash muziken popullore është e vërtet se është gjithë pebojnë ato në përdashme dhe ti në darsëm kur janë 3-400 mustafera aty ti sun bon me sharki muzika aty. Kuptohet. Po, gjitha herë më thojnë ma qef kemi me ty kemi qef me të po me sharki kështu në sofër ja të po në pobe po tash. Do të thotë vendin e kin sharkia po? Po, gjitha herë unë e ribes një kësaj. Po mirë, jashtë të muzikës popullore, zhanrat muzikës tjetër edhe ato i këndon më thom tallava po ndoshta muzikë letë jo e kënaj edhe tallava edhe gjithë muzikat i bëjmë si ke çiptar që kënojn po si kret njerëzit kam do kritika ka pak jo tallava jo kënaj na edhe unë bëj muzikën edhe unë punë ku muzikë ajo është kërkesë do thotë unë punë jetoj moj familje pe kësaj punë edhe cilla muzikë tum lypë domethën çka janë shqip. Unë i bëjë muzikë, nuk jenë tallava ato, ta jenë kongë. Mirë po, është vështirë për një këngëtar universal. Vërtet është vështirë, se një numër janë më zhanërin, themi, popullor. A i në rapsod nuk mundet më janë gjitë. Apo a i muzikës letë në popullor, apo diqka. Unë si kom atë problem. Një dhuntie zotit, ta thomë drejten, a? Se kom pas atë problem asë një herë dhe... Ta pysë shkurt edhe për planet Naimi që ka kanë të ardhmen. Naimi të ja ki gjiru dhe një kanë nga kënë plana, po... Po, ma mas albumet jo. Shtu folklorik ishtu me... Po, ka njerë për qef, ama në studio ishtu, e bo kanë të rejo. Shpresoj që në të ardhmen, ka me bo edhe dishka. Une, dhe ta pysë jetonim, cili nga rapsodet është themi a i cili ma te për e ki për cjelen përveç pak merët që thatë për tjem të... Sef Leçanit. Sef Leçanit. Êshtë në të një rapsodi cili jeni bazuet gjithmonë në kangët apo në zanin e ti, apo themi në të teknikën e të këndumit. Unë apet këthejnë edhe gjdo herë thomë edhe ku me thomë. Veshë jemë. Këtë këngëtarët janë pa dalëm. Gjithë këngëtarët janë të mirë. Gjithë këngëtarët kënojnë. Asë një skonë. Gjithë kënojnë. Këtë me gjithë këngëtarët kom raportet mira. Me gjithë. Me ata që ka i kumërije. Me tash që ka jërë. Me gjithë i përshëndes. Po veshë jemi ka nguve që asë mënsefin. Edhe për mua asë mënsefa ka qenë. Për veshën tem. Dërmat mirët. Unë ashtu e një. Pa keq kuftimi, pa lëndu as një tjertë. Po, une, ata ku më deshte dhe, po të thëmë drejten, sot moj ku më mënu, veç si kuraj me kënu. Une, së moj me kënu si kuraj, se ajo ka qenë këngëtari madhë, po, une, e ku më deshte aq fort edhe, gjdo herë me këngët e ti, ju më rritë, une. Ti e rritë me ato këngët e ti, mirë, po një më starojmi sepse, ti e jeton feti ju. Edhe ti këndon për vete, edhe ti jenë rrugë të mirë, unë them vërtet ti jetë duke bë emër si gjithë. Dhe kjo është një shembull, kur pikrisht e ke një vlerësim për një këngëtar, do të ti ke një synim që të mbrish cilin e atin atje. Sa të mujmë i afru? Nuk mujmë i afru, po do të mëndohë. Jeton edhe Naim. Nëse bëndë ndërlidhë në unë pak të bitesef më leqanit. Po, mërna. Jëmë krenar që kam linë një kohë kur kanë jetu edhe ata. E kam pas i dole dhe unë si grupë bitesef më leqanit. Bitesef është pa. Në kryu me bacet në smonë. Mi po në të jërën bashkë me jetonin. E në konë dy herë, tri herë në konë në hodën e bacet në smonë. A ka pritë me dur hapërn e me zemër hapërn. Qysh e ka tradit shqiptarin.
Për mu ka qenë privilegjim... Ka qenë edhe një mik pritë si mirë. I është zakonëshëm, flasë prej onës time, mu ka habit me pritin që ne ka bonë. Ne ka prit me dur hapën, për qafim, edhe me zemër hapër, ne ka pështim rena, ne ka bo muhabet, ne ka në kongë bashkë ata, bashkë me jetonin, edhe... Dhe të të keni përjetu e për safën për mu ka qenë privilegjë dhe ju më di shumë mirë që kom pas rastin mu taku me basë në smonë dhe me gjithë gjemë të basë të cekë. Respekti thojmë edhe ne nga kjo studio. Falëndirë ti përshëndesë dhe lavdi ju qoftë se kanë dhonë edhe heroj, se që ishte Beqir Sejfan, edhe Shahir edhe edhe luftar, Shahir edhe, edhe luftar. Shtu që kanë qenë dhe do të mbeten idoli gjdo Shahiri, gjdo këngëtare dhe gjdo shqiptare. Edhe ne i përshëndesim dhe njerit urimet i a bashkan gjesim të njëjtët këto që i thatë. Besoj që ju dhe gjithë popullit shqiptarë. Dhe gjithë popullit shqiptarë. Atere ne jemi për afërsisht ka fundi i emisionit. U krya? Jo, hala su krya, unë e do të pysë. Mos ju avit e funi. A ke edhe diqka tjetër përmeshtu e nejmë. Ndoshta kam harruar të pyes diçka. Në fakt disa pyetje janë të rezervuara po për herën tjetër. Mirë, po për këtë emision çka ke të thuaj? Edhe më ne deri mëngjes, me siguri se ke shka me na pyetë edhe shka me të përgjigjesh. Pikrisht. Por më do të thosh shumë shpejt u kry. Prapë ju falenderoj për ftesën, ju përgjigjesh për emisionin, për televizionin e juaj. Faleminderit. Ju uroj gjithë fat mirat. Unë të marë, i përshëndes gjithë shqiptarët ku do jetojnë dhe marë në frimë Shqipë. Televizioni është për gjithë. Ju e keni rrugën edhe derën e hapur. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Po jeton, kishe edhe ti diçka për të shtue, pasi që jemi në fund të emisionit, pare se t'ju do t'a përmbyllë në emisionin me një kangë, do gjojmë me siguri ke për të shtu diçka. Unë edhe nërë ju faleminderoj për ftesën juve. Ju përgëzoj për emisionin e juaj, Syri Blu, e ashtu. Keni bo punë të madhe dhe e vdi për këtë punë që keni bo. Faleminderit. Besoj se ka nevoj gjithë popullit shqiptar në ku do që janë me pas një televizion, për fëmijët edhe për të ardhmen. Pikrisht. Në s'kam përmeshtu diçka tjetër, veç i përshëndes dhe njëherë gjithë mërgjimtarët, edhe gjithë shqiptarët të në banka jam. Faleminderit. Dhe gjithë faleminderit për juve. Faleminderit. Inshallah do të vim përsëri, do të shihemi. Po, me siguri ju mirëpresim herëve tjera, me siguri do të kemi e kohë ndoshta edhe kështu pak më tepër. Teleshikues të nderuar, ishte kjo e gjitha për sot me Shahirat Shqiptar. Në njërën anë jetën Fetijun dhe në anën tjetër Naim Hajdari. Unë i falimderoj për kohën dhe për këtë angazhim që e dhanë sot këtu me këngët dhe me bisetën. Deri hereve tjera, miru pafshim dhe mbesim në rjedhën e këngës cilën dhe të përmbyllin emisionin. Falimderit edhe njëre, miru pafshim. Falimderit, falimderit. Thank you.
do fite jo gjuha shqipe, ishte me fjoj shqipnise të nike. Mu kanë drill krejto majtonë detin, e frikëm kanë pos bashkoj ljo dhe mretin. Në dorë të katinit Vodhë shumë keqohë në kanozanue O flamurin o në i kanën ruë Ta vend tok njerëzia O, jo malë kofto Ju vejis të mo rria muhe Kosova E bani dufte në balper Bajia Ejia
jam prekavazo atimas vai iari. Oh,
me disa shkodera. A e ne koj marësi, o ma në mankoj për ti. Bye.
Samir Knoesen.